Për gjëra që nuk ka nevojë për të reaguar. Kaq, për mua, njerëzit e kanë dhënë mendimin, kanë hedhur edhe kunjat, kanë lëshuar edhe fjalë. A e kupton? O Arbion, o La Valona, por me sinqeritet të plot nuk kam çfarë reagoj. S'kam çfarë reagoj, mos më pyesni. Me fjalë, nuk kam çfarë reagoj, nuk kam çfarë them, çfarë them. Nuk kam çfarë reagoj, zero. Babalja, me kesh babalja. Jo, re, jo, se kishin Olsin ata dhe vete Olsi prap. Kjo ishte e pajustifikueshme. Ore tani ishte justifikueshme, pajustifikueshme. Unë nuk dua të bëhem pjesë. Zero. Zero. Nuk e bëj dot. E, po të jetë ndonjë qyfyr, po të jetë ndonjë gjë kështu për të qeshur, po të jetë ndonjë diçka e vogël për të ngacmuar ndonjë. Hajde se po bëjmë qyfyre. Po tashi për disa gjëra që s'duhet folur fare vaj lesht. Njerëzit gjykojnë, shikojnë, për mua kanë thënë njerëzit që ke vjedhur GoFonde, ore. Kanë dalë edhe këta që po ta bëjë ndonjë tjetër, a do kisha folur unë si the, ore, një sekond. Po ta bënte ndonjë tjetër, do kishe folur ti. Nuk ka të bëj fare absolutisht. Nuk ka të bëj fare absolutisht. Unë di dhe mund të mbaj qëndrime për sa i përket disa gjërave që duhet mbajtur qëndrim. Këtu unë nuk shoh ndonjë gjë që të ketë hapësirë për të mbajtur qëndrim. Gjërat duken, për mua folën pa fakte. Po të kishte fakte, do kishin dalë. Për mua dolën edhe nga këta burrat e mirë. Edhe folën. E kuptoni apo jo, ore? Hodhën edhe kunja, hodhën edhe mendime. Dhe kjo është arsyeja që unë nuk reagoj kur shikoj gjëra që më vjen të qesh e të qaj bashkë. Si të reagoj? Problemi qëndron se unë jam gjykuar dhe paragjykuar nga njerëz pa fe, pa moral, pa fytyrë, pa karakter. Dhe shikuesit i besuan. Dhe ju kam thënë gjatë gjithë kohës, prisni se koha do i tregoj kush është kush. Dhe është shumë e thjeshtë për t'u parë. Prandaj, duke mos reaguar, është reagim i drejtpërdrejtë. Matrix, unë nuk bëj si orator, por ju keni qenë këtu dhe keni parë që njerëz të ndryshëm, pa morale, pa fytyrë, kanë interpretuar veprimet e mia dhe i kanë shndërruar nga veprime shumë pozitive, duke i treguar dhe reklamuar si veprime shumë negative. Mbas kaq kohësh, del që unë nuk di t'i kem rënë qafë kujt, apo shfrytëzuar dike, dhe është për të ardhur keq se si disa njerëz besuan të pafetë, të pafytyrët, të pamoralshmit, kundrejt asaj që unë kam bërë këtu në TikTok. Dhe si të dal unë të reagoj në raste të ndryshme që ndodhin, kur ju besoni njerëz pa fe, pa sedër, pa moral, pa fytyrë. Si të dal unë të reagoj? Reagoni ju. Se mund të reagoni shumë kollaj. Reagoni ju që i keni besuar. Reagoni ju që i shikoni këta njerëz si shembull i shoqërisë dhe i besoni. Po sigur, reagoni ju. S'kam pse reagoj unë fare. Shpi time, terezin time, për qefin tim. Për qefin tim. Ata që folën keq për ty pse ke hyrë live, thot, edhe pse të kanë kërkuar falje. Tani, unë vetë, personalisht, me njerëz që më kanë sharë, nuk hyj live. Me njerëz që më kanë sharë, nuk hyj live. Me njerëz që kanë folur keq për mua, ose kanë hedhur ato idetë kështu si pa dashje, normalisht që do hyj ore. Se ju edhe, jo juve personalisht ju që po ndiqni, po flas publiku që shikon, e duan ndonjëherë t'i nxjerrësh një letër të bardhë edhe një letër të zezë, e t'i thosh, kjo është e bardha, kjo është e zeza. Të rrish pak t'ua thosh prap, kjo është e bardha, kjo është e zeza. Dhe prap duhet të presësh që ajo letra e zezë të bëhet akoma më e zezë, që këta ta kuptojnë kush është e zeza, se ndryshe s'e kuptojnë dot. E shumë e baba ne. Erdhi ky. Erdhi ky unë ti gjumi. Hajde s'na Ore, profesor, çfarë po bën? Ça bëni ore, o babale dhe Ors Nazari. Mirë ke qenë. Ça bëni ore? Ku je brother? Na kanë rrafë ba o ti profesor. Si burrelës, ne nuk jemi në politikë këtu. Jemi në rrjet social. Po ky rrjet social Ka edhe ky atë rëndësinë e vet. Ka ore, patjetër që ka. Po, po çojmë polici, mos do të kemi policie. Sa po thoje në pale. Mos do të kemi policie, ja, çojmë polici. Thënë. Edhe një vlla. Mos do të ikim polici, ore, çojmë polici. Ore po thot politikë ore. Aha. Një kokol. Ja që më gjeti va më këta. Po ça bëni një? Ça po bëjmë o zerri? Ça bën? Po i që dhe unë po rrija edhe jam atë pash pak, pash pak e Olsi Nazari, edhe pastaj iku Olsi, thash, po mirë ky iku, thash, po më pëlqente muhabeti që po bënte ky, pastaj thash po i vetë. Po, po, e si, si më dole, si më dole e është. Për 10 minuta, ça thotë? Po për 10 minuta, thotë do të bllokohet live. Wilson. Wilson, mirë. Si ka mund si dole që? Hajde, hajde. Ça po të gjëmë re babale? Se nga ditë sot. Po babuç. Më që kena të rëzë fare. Se si një ndërzi, jo, që ka ndodhur? Se fillon të më gjithë. Hajde, hajde. Se nga vlla, ku ti na vunë gjumë isha Allegro, na vurin gjumë e Xhemsi me da dajën. Ne si gjumë si mund të thonë. Po vlla, unë i pas pas dhënë pas të punë vlla, tani në gjumë të jo. Ua buç. Ore babale, po ajo ça bën në TikTok ore. O si gjo, o si lajm të ri vlla. Ça bën? Ore ke mall të hapësh TikTokun e valla, nuk hyn dot të shikosh video. Pse? Di unë? Ça është bërë? O vlla, ke mall të hapësh kështu ore. Po hape ti. Po s'e hap dot. Pse ore ça ke? Ti mos zgjidh dhe vitesh, apo ti shif çfarë të pëlqen. Po, Ali vetë video të para vlla. Po ishi bëj të let. Po mirë profesor, njësoj është po, sikur ke video në telefon për shembull, me ndonjëherë aty. Nuk është ndonjë gjë e madhe. Si si vlla? Kjo është gjë e madhe. Po i jep e Po vlla, Me njërën ose me njërën është problem. Po vlla, jep unë kështu lart, jep lart. Thash unë, jore, mora syzet pastaj. Thash unë, kjo se po. Thash unë pa syzet. Po po po, vuri syzet, tash. Vura syzet unë. Shikoj unë, u tha se mos isha në Pornhub çanatore. Shikoj unë, një orë në TikTok isha. Thash unë, ai, çka i kanë. Mos është ashtu telefoni. Me vrap në të vajtur tek dyqani i iPhone-it. A, ky unë do marr 17 tha, tha, thash unë ku kam lekun marr 17 no, po shiko këtë 12 që ka mu se nuk punon mirë. Je mori ai U tha që shkollë, u tha se shkollë më na ble 17 aty, është. Qa thoj tjere, dale, dale. Tjere, se unë Je, po merr ai atje, je, merr, më tha mua. Ore aver, më tha mua kështu ai, ore brother thaj. Në rregull është ky thaj. Thash unë unë e çoj te TikToku, thash unë edhe më del porno, nuk del TikTok ore. Jo ore vlla tha, ja te TikToku im tha, e kështë TikTok të huaja e kupton. Je pa ky ai, në rregull ishte video për të qeshur, video me qen, video me mace, gjëra kështu e kupton humoristike. Tash pa shiko këtë tim. A pa ty ai jep kështu ai? E, jep prap ai? E, tha moj, sorry brother tha ai, po s'rregullohet tha. Mirë thash unë, hajde sille, mora telefonin ika, e kupton? Po e mbaj kështu larg tani, e kupton telefonin, e mbaj larg, e mbaj me terezi kështu. E shef e di syrit, a? E mbaj larg. Se e gjë në gjë. Uh. Ha mora që vetë po e pa. Të duhet bëjnë dërgon apo nuk? Jare bale? Të duhet bëjnë dërgon. Ore babale. Po mirë tani njerëzit kanë folur për mua me me sponde. Unë pse mos të Përshëndetje, si jeni jeni mirë. Tjetër profesor na ke thësur të ballit. Ku je me shifra makarona? Ku je mor Alban? I marrë me shet palestër, i ke shi modën të këput zëngjirë në palestër. Edhe dresh edhe në TikTok, dhe në palestër ti. Ku të rrim për në tokë? Në TikTok e të hangër dreshi për në tokun. Ore të Është be për në tokë vlla. Qa bo? Për në tokë. Për në tokë? Po. E kam po profesorin do me me të shije, të bo me të kthyer atë si isha dreshin e ka e shet. Nuk i ka bo mirë palestra, do ketë pina i vitamin, ka ngatru vitaminat me kreatina, me gjona, me zene, ka bone, Po pse nuk ka ti mundësi. Alban? Edhe Nuk ti vjen se të profesor, vjen se keni zoni lënë keq, erë me Alban. dorë. O Alban, se si të vjen Apo po zoni, be. duket se prej kufje. Çfarë the bale? Se si Si të keni vjen. rënë herë me dorë? Edhe një herë vlla, se nuk të dëgjova. Si keni rënë herë me dorë? Për një herë të hangër dresh. Ma thoj edhe një herë vlla. A Si keni gjë rënë herë me dorë? O profesor, Sa kohë mish përdorim duar të tjera vlla, nuk përdorim duar tona. E kuptoj po. Sa ma mërë, vlla. o Si profesor. dora jote s'ta bën qefin bota. O profesor, gjë këtu se ja di unë hallin babales. Babale është të përgatit terrenin se ka bo gabime vetë. Më them drejtën unë gabime s'kam bo, shok. Por ropë të shpi motrën, jo vetëm unë, po dhe ti e profesor. Edhe ky këtu poshtë, edhe ky këtu lart, edhe të gjitha këtu me këto me komente këtu poshtë. Ore vlla, unë mund t'i bie edhe Qa po live. flitet e vlla, se s'em të kuptuar. O kuptuar. O Eliana, nesër pas nesër, mos boni kështu, se nesër mund dali ty profesor diçka, mund dali këtij tjetrit apo këtij tjetrit apo dhe mua. Babale, e di si Jo, thot, jo, jo, të Alban Nikoll si se thot. del që edhe. e di si Ti si thot. ja, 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 Jo, pse po, ku si e po. ti, nuk i bina me dorë ti? Jemi natër vlla, jemi E natër, di si e jemi natër. boni ju. Ta them unë si Tani e a, boni ju. a foli Ta me them unë si, radha, ta a them unë foli si e me boni radha. ju. valla. Ka qenë një shoku im, ta them një dibran. Kam shok në kushte, më thot më një ditë ky. I them unë me këtë. I them o shok, i bine Ahmed dorë i them, po ishin na 16 vjeçë. Jo, thot ju s'ka shanse, më thot mu. Rregull i them. E besova unë, si budalla. Mbas sa ditës në gazet Bia Khalifa, më thot më ky, thot kjo pornostarja, kjo thot Fillo, më thot emër mbi emër të asaj, më thot, aktores. I thash, kush është kjo valla? Është një aktore, më thon. Çfarë aktore është kjo? Është aktore porno, më thon. Çi jam morë, se bike fare ti, thash. E kupton? Edhe puna hyri. Aktore porno, po be. Po gjë këtu gjë. Ore në rregull do ketë drejt. Thot, thot Gjë i tani, plak, a ta jap unë atë mendimin tim a, ose o babale, Tani, thot i jo me plak, o bon. babale, thot i plak, që llapa të shkon aty ku të vend dhomën. Po vlla, gjë çik, rob shtëpie. Nuk e kam frikën fare të çfarë mendon ti, hoxh, për Zotin e Madh. Për këtë natë. Ore, ti ke të drejtë. re. Unë po them, po flas realitetin e vëlla. Realiteti është. Ore, ti ke Çdo të njeri nga drejtë. ne këtu, në mund i ndodhi diçka e tillë. Sepse Mirë se dhe me moshën. jemi rob, jemi në fund fare dhe jemi njerëz. Me kam tonë të gjithë Me edhe të moshën gjithë kemi gjitha nevojë për s'ka për gjë. gjërat tona personale. Edhe okay, ne mund të nxjerrim diçka se jena jena me thënë pak publik. Po edhe ka dhe njerëz tjerë që ja kanë nxjerrë tu, jo vetëm neve, re, që s'janë publik. E kupton, po Po, s'janë publik. po, po, gjë, gjë tani, gjë. Tash se duke dhënë mendimet tona na këto, ndoshta i bim edhe në qafë X-it dhe Y-it njërin tjetrën, por mendimin tim e jap pa dashtë mirë në qafë kuj. Tani unë për vete, si Alban, normalisht që jemi ka 30 ca vjeç, e kupton? Kemi kalu e bëhem the e thash. Po jo vetëm këtë moshë që s'bohet fjalë, po edhe kur kemi me qenë më të ri, e kupton? Ose ndoshta jam i vetmi, ose ndoshta jam idiota, s'kam pas telefon tilla, ku di unë se si më janë gjetë atë tani, unë se kam bën kurrë të Po ti Alban, çfarë do të bëhet? Do të kalej nxjerr videon video. këtu, ora Alban, mos do të nxjerr videon këtu unë tani ty po çfarë, po të kuptoj. Qa viti dhe? E videon tënde. Do vdesësh, edhe s'ke për të nxjerr video, O, s'ke do çfarë të Mateo. nxjerr. Nuk e Do bëj nxjerr dot, videon tënde nuk e këtu? kam, nuk e kam bën kurrë në anën Mos botës. të mu do vdesë se e kam gati. Aj, aj, tash ja dava Ma ka fare sjellë Allah. tjetri, ka 3 vjet që ma ka sjellë, kam thënë shembull, ç'pun kam unë me këto vite që më dërgon ti, i ka shok. Nuk e bëj më rëp shtëpi, nuk e bëj kurrë çata. Kështu që Je se punë Por të që shokut tim, edhe në vëlla, edhe mua e zam si që the edhe ti shpar. Për Mateo, Edhe me mirë. më mua se kam pikë problemi që të punë, o vëlla. Zero të Pa mos. 20 frile. Ku je ti? Nëse. Mendimi im është që Tani unë isha të thënë, unë isha të thënë tjetër për profesorin, që ka bë mungesa në TikTok dhe e kam pa në për ca video meme në njërin tjetër të shi dhe thash me vete Qa gjeti këtë ka shku, ka shku në palestër, do ketë pik, ka ngatru vitamina, kreatina, zgjona, zene. Si ka dalë profesori tani? Mateo, çfarë do bësh? Ash, ash, men ka ardhë. Ka Ore, dalë edhe jo, profesori. s'ka si që puna në Alban, se unë i kam gjërat kështu e vëlla. Ash, e di, po jena të bo pa gargallatë. Jo, më jo, o Alban. Ë, nuk ka asnjë që unë të jem llafosur e them Albani kështu, Albani ashtu. Albani me këtë, Albani me atë. Të flas unë për shembull me babalin privat, e them unë jo Albani me Semin, apo Albani me Aleksin, apo Kur Albani bëj çfarë bën? apo Albani me me këtë tjetrin. Nuk e bëj. Dhe kur emrin tim e përmendin njerëz që flasin dhe mua më dërgojnë, shko çfarë thoshte ky për ty, shko çfarë i thoshte ky tjetri, i thash qifsha rob ty, atij tjetrit, atij tjetrit se ti çfarë pitin e motrës bëje duke ndajtur bashkë me ata që flisin për mua, edhe tani po mi shet mua. E kupton? Edhe këtë ua thash aty unë. Kjo ishte ideja. Mirë. E di, e di, e di, o profesor, ta e kuptojmë, se tash ne në këtë botë jemi këtu dhe po i shohim çka po bëhet e çka s'po bëhet, e më the thashe. Rob të motër me para nga qielli, me ra prej qiellit edhe në tokë, me qenë perfekt, këtu të bëjnë me fjalë, e të bëjnë me intriga, e me llafe, e të lloj gjërash. Por që gjëra më mira mi fut këtej, mi nxjerr këtej, po nuk e kena atë karakter, na se revoltohena, nxjerrna, më the thash. Por që Për të revoltuar do revoltohesh edhe për të nxjerrur do nxjerresh, aq më tepër kur e, unë jam stadium, ka kapur një cep atje më ata, po shikoj ndeshjen s'po bërtas fare kush bën gol. Ata thon bërtiti s'bërtiti. Po ç- ore unë interesin time. Albano la Ferrari bra. Po emri jo çuna. Mendimi im është që mos bullizoni. Rrin puntoj. Po në punë tonë rrim ne valla, nuk bullizojmë njeri. e. Kështu që Po tash ti dëgjoj një sekond, po pa pale, ca gjëra janë kështu vlla. Kush për mua ka folur, unë me ata kur të më vinë në dorë, muhabeti, do ta allkari me ata se kjo histori e TikTokut nuk mbyllet sot re. Ke folur ti për shembull për mua vlla, që ka bërë kështu kështu kështu, mund të ketë bërë, e kupton? a? Do bësh një gjë ti do biesh, o. do ta allkarim nuk pastaj re. Se ti ke folur për mua. se është Edhe unë atë e pres, do vi nuk momenti, jetojmë, po pra problemi qëndron këtu se shumica e njerëzve jetojnë për njerëzit, e kupton? Po problemi qëndron që do të jetosh për vete, jo për njerëzit, o profesor. Edhe Po, kështu që vlla. shembull ta, mu për shembull personalisht nuk e di juve të tjerëve mbase ke vënë veshën, unë nuk më hari fare se ç'ato njerëzit e plak. Zero. Dhe mua nuk më ha, ore. Por, E kupton? në momentin kur. Unë e njoh veten. Ore baba, le të dëgjoj një sekondë. Longi. Në momentin kur ti thoj diçka për mua kështu kot, se ta do interesi jot, kot pa lidhje, mos prit që kur ti të bësh një gaf, unë të rri këtu serioz e them Ide e minuti. Unë po më erdhi në dorë. Mateo. Ti, Albani, tjetri, tjetri, që kanë folur për mua. Ore, unë do ta allkarin me mënyrën time. Se unë prandaj e kam TikTokun, vlla. Për shtyr kohën, edhe për qyfyre. Unë se kam TikTokun këtu. Unë prandaj e kam. Unë jam te Jo, s'po puna. them gjë, unë ti bëj çfarë dush valla, ti je ti, unë jam unë, nuk po jap opinionin, opinionin ti ti talli. Unë jam te puna dhe puna ime është të bëj qyfyre dhe t'i jap Valla, përgjigje unë nuk dikujt që përfaqësoj kërkon. asnjë këtu, unë përfaqësoj veten time valla. Respekt, e të rujt Zoti me gjithë familje. Edhe ty. O Wilson, o çuna. Kështu që unë përfaqësoj veten time, nuk përfaqësoj asnjë këtu valla. Kështu që Bravo. Çuna, Drejt. kur të më dali dhe muna hanxhari këtu, Më më shikojeni mirë. Në shikam time. Po je. Po, do gjë, ty mund të dali anxhari dhe ke të drejtë. Me të drejtën e Zotit ta them me pastërtie, jo se je Po ti. jo. profesor, e unë edhe kur mbarosha punë, ore hajde këtu, ore, hajde këtu. Edhe kur mbarosha punë, kur isha jashtë, po flasim, e kupton? Po si bisha dhe herë me dorë vetë, nuk më shijonte. Mos Qa bëni thua? kërë. Po, po. Ew. Po, po, ore, po. Po bëj, ti je i rëndësishëm ti është. Kështu që mu mos bëni kot tani, o vlla. Ajo është kënaqësi e njeriu, është gjë personale të robit, e kupton? Ajo që kanë nxjerr, kanë nxjerr një gjë personale të një tjetri, e kupton? Ore vlla, përveç kësaj, përveç kësaj. Është një gjë e habitshme ata ku më rëp Vlla, shtëpiet. çfarë muhabeti edhe të bën edhe, muhabet pa lidhje, po ç'na intereson. Muhabet kari bra. Po i ço kot babalja hapi si temë, o vlla. Kush po Atë bën? po atë atë thjesht. atë isha të Jo, dashur jo. të thënë Lonc. Jo, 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 jo. jo. Unë për vete time flas në vija të përgjithshme, vlla. S'kam gjë personale me njeri. Ah, ti thjesht ka. O vlla, unë jam, 2 sekond. Unë jam, e ke parasysh, as një anës, vlla. As me PD-n, as me PS-n, as me LSI-n, s'ma Robi. ka ma për partit. Unë shikoj një gjë vlla që ndodh gabim në politik, dal këtu e them, ore sikur s'më pëlqen sa po bëhet. Ah. Po eri eri ke marrë dorezë erë. Ruje. Shiko profi e qesh i pëlqen më duket. Po i pëlqen e profi çfarë? Njeri është profi është. Unë për vete time jam si punë e Zvicrës, ore, asnjë anës. Luftë e parë botërore pa luftë, luftë e dytë botërore pa luftë. Do plasi e treta, pa luftë prap. Po po, po Zvicra janë banka dhe profesor, nuk Edhe përfshi. Vetë, në unë motë. Kene kene një bankë eksperimenti profesor që s'do përfshihet, s'po kuptojmë. Gjën gjën milion që do tre pikë. Ti profesor gjenge gjenge më keq akoma me Ua, banka. Për vete nuk ma ha fare, zero. Se qa bëhet du në porn top. Ti shon Zvicra si profesori, ki shfalimentu me kohë. Ah? Ti shon Zvicra. Jep një tre pikë. Do çuni. Me kohë. Qa flet në përdhe, more, afrohu tu dhe fol tamam, se nuk gjoj mirë na veshi. Ah, afrohu tu. Ti shon Zvicra si ti, do kishin marrë punë me kohë. Ishte qenë Zvicra si unë, do ishte bota 100 herë më e mirë. Urdhëro, Ore, a ve. Kosova. Ore, a ve, seriozisht e ke di. Ore, si të ka vajt palestra herë, profi. Mirë, mirë ka e. Vazhdon. Vazhdon apo e le? Jo, jo, vazhdoj, vazhdoj. E ke marrë me qef, më duket. E ka marrë me qef, me sportivitet, harxoj ato energjit negative atje në palestër, mendoj na njerë me vete time Alban e më vjen na njerë për të qeshur. Për sa, për sa gjëra që bëjmë, e kupton se bëjmë budalliqe plot me sa të duash. E më vjen për të qeshur me vete time dhe edhe prap fajin e java e vetes. ore. E, Them hajde profesor, e, o, profesor, mirë tani profesor. A je Kam në lule profe që aty. Sa veta ke live ti profe? O, Alban, 300. A je Po të në xhelos flas herë. që Zoti Aron, mirë vetë që është u bë i famshëm, po bëri dhe rapin tani. Ore, ajo s'është problem vlla, ajo e nxjerr unë tani, e bëj unë të famshëm direkt. E, po, ja s'ta shef kushti fare, do ti që është... Nesër ndar ta nxjerrë në çunë. Po mo. Ore. Nesër nxjerr vetë. Në nxjerr videon time vetë. Pam me shraku i Lykës këtu, se ai e ka nxjerrë i jo, parë. Jo, profesor, do të më pas do si do për më vonë shumë, jo, profesor. Jo, se kot, jo. I Gyrzi Lyku i Përmetit e ka nxjerrë i pari. Alban. Po pastrim dhe Alban, ti mund ta kesh kazmën sa dush të madhe, por problemi është do di ta përdorësh. Varet dhe ngurë. Je ç'na ka gjetur, ç'na ka gjetur. Ua bani. Ne vëlla, çfarë kena një orë, orë seksologjie, çfarë dreshin të bën. E, dhe diamanti shumë i vogël është po. Po çfarë diamanti o ti lënë babale kanë një pralla me bisht dhe do më nore. O, po, po, pralla me bisht kanë ngelur, pralla. Ditës dite, pos dite do po, po, mësosh, po, pos dite ti din të tjerët. Ore, unë nuk po them për vete, unë e kam kaqere, po problemi qëndron që them, duhet ta dish ta punosh. Nuk të pyeti njeri, or babale, nuk të pyeti njeri, or. Mos i ngatro gjërat, jo shok. O er të guli me shpat në dorë. Nuk po, do të si numrin e WhatsApp-it ta çoj aty ta shikosh. Wow, dol ke er të guli tjetër. Hajde mua, hajde. Çe, ka Ka ndryshuar, ka ndryshuar. Ore babale. Po ti kur e ke, kur e ke kaq Arratisën në njonin për ditar. O shoku, vjen në polici për herë, më thot kush ma ka marrë çelësin, më ka prej koke dhe më kari dhe më gjatë duar budallai i mutit. Po ti dil, a ke dritare aty vëllai? Nxirre ke dritare edhe nëse punë ure. Është koka jashtë, po koka jashtë, po, po miraj. Muhabet. A si na ta bëj muhabet burrë, këtë deklaroj në shtëpi. Me të. A shikon, e lash TikTokun me debate, erdha e gjeta me muhabet rroçke. E kupton sa ka evoluar TikToku apo jo? Yy. Ka tani po ka arritur muhabet rroçke. Ky është mirë. Ore do të them një gjë, na që bëni kështu. Jo, jo, Seriozisht. Ti pas Po në qoftë se i çun. Më thoni vetëm një gjë. Një sekond, një sekond, po vaj. Ti profesor, mos ke bërë investim për rroçkën e Byzyrlikut? Që nxori Lykja rroçkën këtu. Mos ke pas ne, mos ke qenë investitor ti në atë.